Shqipëri, Vodafone ju mundëson transferta ndërkombëtare direkt në celularin tuaj, me njëherë e shumë thjesht me M-Pesa. Tani më, të gjithë afërmit tuaj jashtë vendit mund të kryejnë transferta online nëpërmjet kompanive partnere edhe me komision zero. E për 10.000 lek që ju merrni nga të afërmit tuaj, Vodafone ju dhuron 1.000 lek kohë komunikimi. M-Pesa, Vodafone Money Transfer. Vodafone, Power.